Sëmundja kardiovaskulare vazhdon të mbajë vendin e parë për sa i përket sëmundshmërisë dhe vdekshmërisë dhe në vendet e zhvilluara, pra, kudo në botë, por akoma më keq janë shifrat në vendet në zhvillim, ku bën pjesë dhe vendi jonë. Dhe shfaqja e sëmundjes në një moshë më të re ka të bëjë me stilin e jetesës, ka të bëjë me mënyrën e ushqimit, ka të bëjë me paksimin e lëvizjes. Parandalimi primar është shumë i rëndësishëm dhe kur themi për parandalim primar, flasim për minimizimin apo eliminimin e faktorëve të rrezikut që çojnë në sëmundshmërinë kardiovaskulare, të cilët janë obeziteti, stili i jetesës që çojnë në obezitet dhe një jetë sedentare. Këto përbëjnë dy shtyllat kryesore të stilit jetesës, mënyra si ushqehemi dhe sa sport bëjmë. Faktorë të tjerë është duhanpirja. Gjithashtu është trajtimi i sëmundjeve të cilat bëjnë pjesë në faktorët e riskut të sëmundjes kardiovaskulare, që është trajtimi i hipertensionit. E para është diagnostikimi, se ka shumë njerëz të cilët nuk e dinë që vuajnë me hipertension, diagnostikimi dhe trajtimi i hipertensionit, dhe një sëmundje tjetër është gjithashtu dhe diabeti. Diabeti duhet konsideruar, duhet marrë seriozisht, duhet mjekuar në bashkëpunim me mjekun. Gjithashtu është trajtimi i yndyrnave. Bëhet dhe një lloj grupëzimi i personave që janë me risk të lartë apo me risk shumë të lartë për sëmundje kardiovaskulare, të cilët patjetër që duan një trajtim, dhe personave që kanë risk të ulët në bazë të vlerave të lipidogramës, pra nivelit të kolesterolit në gjak. Ndërgjegjësimi popullatës është një faktor shumë i rëndësishëm për sa i përket parandalimit të sëmundjeve kardiovaskulare, ngrënie e shëndetshëm dhe lëvizje.